Faleminderit shumë i nderuar kryesues, të nderuar deputet, të nderuar qytetarë të Republikës Kosovës. Jemi duke debatuar për një temë jashtëzakonisht të rëndësishme, një temë e cila nuk është temë e një muaji, as nuk është temë e një sezone, por është temë e cila me shumë vite është duke u trajtuar dhe gjatë këtyre ditëve të fundit është intensifikuar dhe e cila kërkon përgjigje të përshpejtimit të masave të cilat duhet të merren nga institucionet e vendit, nga ato lokale deri në nivelin qendror. Pra nuk ka këtu vetëm një përgjegjësi të drejtë për drejtë, vetëm një institucion apo një qeveri apo një masë, sepse me masa as represive, as administrative, migrimi nuk mund të rregullohet. Unë dua të flas pak nga dimensioni ekonomik i nocionit të emigrimit dhe largimit apo tendencës së qytetarëve për të gjetur jetë më të mirë. Dua të them që sektori privat është ai i cili krijon vende pune dhe këto ne si Parti Demokratike e Kosovës e kemi thënë disa herë se nuk mund të kërkohet nga qeveria që qeveria të bën vende të reja të punës, mirë po qeveria të krijon parakushte për krijimin e vendeve të reja të punës përmes sektorit privat. Dua të rikujtoj deputetët por edhe qytetarët që në mandatin e kaluar janë marrë vendime jashtëzakonisht të rëndësishme për promovimin e investimeve, vendime të cilat kanë të bëjnë me lërime nga taksat doganore, lërime për lehtësimin dhe lërimet nga tatimin e vlerën e shtuar dhe njëkohësisht edhe për pushimet nga taksat apo ajo që quhet në gjuhën angleze tax holiday, të cilat për nga punësimi do të rënin bizneset edhe nga taksa doganore, por edhe nga tatimin e vlerën e shtuar i cili u merret paraprakisht dhe rimbursohet. Pra janë vendime të qeverisë, të cilat janë marrë dhe unë kërkoj nga qeveria që këto vendime sa më shpejt të bëhen, të futen në jetë për të mundësuar një veprim të tillë. Një veprim tjetër i cili duhet të kemi parasysh është edhe dimensioni social dhe shëndetësor. Sepse nuk është gjithmonë vetëm dimensioni ekonomik. Të kuptohemi, këtu përmenden shumë mjekë të cilët po dalin jashtë, bëllune ndëgjova edhe shifra kur flasim për mjekët, dua të them që kemi dallim shumë të madh të emigrimit të mjekëve, të cilët shkojnë për të gjetur punë më të mira, sepse punë ka në Kosovë për mjek, por shkojnë për të gjetur punë më të mira sepse ka nevojë shumë të madhe për fuqi punëtore në këtë rast për njerëz të profesionit të mjekut. Por dimensioni social dhe shëndetësor në kuptimin e emigrimit duhet të trajtohet në tjetër këndvështrim. Ne kemi kalu një ligj këto, ligjin për sigurimet shëndetësore, ka në buxhetin e Republikës Kosovës 10 milion të cilat janë të parapara për fillimin e zbatimit të këtij ligji për sigurimet shëndetësore dhe unë thras qeverinë që sa më shpejt ta fillojnë implementimin e këtij ligji sepse kjo do të mundsonte njerëzit që në raste të tilla kur kanë probleme shëndetësore të gjejnë mekanizma shumë shpejt për të vepruar. Dhe mekanizmi tjetër është mekanizmi i edukimit dhe parandalimit përmes edukimit. Pra edukimi nuk është një moment final i cili me një akt mund kryhet, por është proces i përgjithshëm dhe këtu ka të bëjë jo vetëm shkollat fillore, shkollat e mesme të fakultetit, por kanë të bëjnë edhe institucionet. Prandaj nismat dhe fushatat për qeveria që sa më shpejt vendimet e cilat janë marrë për lehtësimin e bërjes biznesit privat, për krijimin e vendeve të punës, për hapjen e vendeve të punës në fushën e bujqësisë, në fushën e prodhimtarisë dhe vendimet e cilat tani më janë vendimet e qeverisë të vinë sa më shpejt të implementohen, sepse kjo është rruga e vetme për zhvillim dhe krijimin e një perspektive më të mirë për qytetarët e vendit. Faleminderit shumë.